Për episodet e plota të Milori Podcast, subscribe në kanalin tim në YouTube Mirela Milori. Përballja parë ka qenë me sistemin për pjesën e trajtimit, sepse biankët ishin gjithkohë të smur. Pra ndodhte që me njërin prej biankëve, atë më të voglin, unë gjithë natën e kaloja në spital me serume dhe në mëngjes kthehesha në shtëpi që të kujdesesha për gjithë, sepse s'kisha asnjë lloj ndihme. Po natën kush rinte në shtëpi? Vajza? Rinin vetëm me njëri tjetrin sepse dini që unë isha në spital e tjera me radhë. Nuk vinte njëri pra. Absolutisht. Në atë kohë vetmja që ka qenë në shtëpi ka qenë një mbesa ime që më asistoi në atë periudhë sepse punonte në Tiranë dhe më asistoi duke ndenjur në shtëpinë time. Dhe thash ishte kjo situata klinike shumë e agravuar sepse ata po kalonin në stad avancuar, në stad terminal. Në bashkëpunim me doktor Erionin Dasho, i cili ishte kontakti i parë që unë pata me pjesën ndihmuese të sistemit, edhe ishte kontaktuar nga disa miq të bashortit tim. Dhe ne filluam të kërkonim se si mund t'i siguronim medikamentet. Dhe filluam të shikonim në internet kush mund ta ofronte, të shikonim çmimin. Por atëre, unë arrita që të siguroj nëpërmjet ndihmës të afërmve të mi që jetonin jashtë në Vjenë, me një kosto 2.400 euro në muaj për njërin prej tyre. Pra, gjithsej mua më duheshin 4.800 euro vetëm medikamente. Mbas shumë vështirësive, arritëm që t'i sillim në Shqipëri nëpërmjet këtyre makinave trailer që transportonin. Mauneve. Po. Dhe hyrë në mënyrë ilegale sepse ato nuk ishin medikamente të regjistruara, por ishin për të shpëtuar jetë. Dhe kur kanë ardhur medikamentet, për mua ishte një dritë që erdhi në shtëpi, në kuptimin e një drite shprese, sepse lexova për të mirat e tjera me radhë, si e përmirësonte jetën. Dhe për mua ishte një fije shprese që mbase mund isha në kohë që ti shpëtoja binjakët. Sa vazhdoi kjo që 4.800 në muaj merri ky mjekim? Do të thonë për sa vazhdoi? Deri në vitin 2005. Jo, në fillim vetëm u përdorën medikamente patent me këtë kosto. Pastaj unë i sigurova medikamentet, i blija në Tajland. I blija vetë? Po Hyja online me këto gjë me të në njohur. Tajland nëpërmjet Institutit të Shëndetit Publik që kishin atje. Bëja porosin online, bëja dhe pagesën dhe mua më shkonte kosto, sa më shkonte kosto e mjekimit, më kushtonte kosto e transportit dhe donin 3 muaj që të vinin me shipping në Tiranë. Dhe unë i blija për 6 muaj. Mbasi erdhën medikamentet, kontaktova me klinikën infektive pediatrike dhe i thash mjekimet erdhën, tani presim të më caktoni datën të fillojmë mjekimin në kushte spitalore. Pati një rezistencë shumë të madhe atëherë. Sepse s'postoni në kohë. Po nuk kisha kohë fizike që të mendohesha me ilaçet në shtëpi dhe fëmijët që agravonin nga dita në ditë. Dhe në një moment marr pediatrën dhe i them unë fëmijëve do ja filloj mjekimin në shtëpi. Nuk pres më, sepse nuk mund të lejoj që tragjedia në familjen time të vazhdoj. Ndoshta një lloj presioni, por jo, unë vërtet e kisha menduar që do ta filloja. Dhe na caktuar një takim, nuk kam për të haruar atë ditën e parë në spital, sepse u prap lajmi që ka ardhur një nën me 2 binjakë të infektuar, e mori vesh gjithë pavioni, i futën gjithë prindrit në përdhoma, mos të dilni. Dhe unë kam ndenjur një orë gjysmë në korridoret e klinikës derisa të vendosnin se ku do ta gjenin një dhomë, si do mështronin. Njëri nga binjakët, ai ishte shumë aktiv, lëviste, sepse ishte dhe më fizikisht ishte më mirë. Kurse binjaku që ishte më i vogël, ai që unë shkoja gjithë natën në spital dhe të nesme dhe pothuajse mbaja gjithkohë në krah, kishte nevojë të shtrihej, shumë debul. Ndonjëherë, domethënë një shishe uji mund ta kërkonim rreth ai qark që nuk e gjeni, me zigjeta makinetën kur shkova të blija një herë me radhë. Dhe aty ka parë një sistem shëndetësor të friksuar nga prania ime në korridoret e spitalit me 2 fëmijë që do bëja namë. Më në fund vendosëm të më jepnin një dhomë, vendosëm në 2 krevate fëmijë, dhe gjëja e parë që më sjellin ishte një
shishe madhe 1 litroshe me disinfektant. Dhe një nga ato infermierët më tha që sa herë të hysh dhe të dalësh, do i disinfektosh duarsert, prekësh dorezat e merat, pra ishte një mas e parë për profilaksi. Ujë përpara kësaj thuaj apo? Për profilaksi. Pastaj filloi pjesa e mjekimit, nuk mund ta them mënyrën se si më kanë trajtuar. Në dhomën time nuk futej kur pastrusja. Infermieret vinin të mbuluara me maska, me doreza, edhe për gjërat edhe kur nuk manipuloni me fëmijët. E filluam terapin, njëri nga binjakët reagoi shumë shpejt sepse nuk ishte në faza aq të avancuar. Kurse te binjaku tjetër agravoi situatën, sepse kishte një diare abondant. Pra ai mund të dilte edhe 20 herë në ditë. Nuk është se kishte çfarë nxirrte, por nuk i mbanin asgjë. Dhe kam insistuar atëherë me doktoreshën dhe i thosha duhet i fillojmë antibiotik që t'i ndaloj diareja që të filloj të përthith. Jo, më thoshte mua duhet të filloj të veproj mjekimi vet. Dhe përfundoi në reanimacion. Sa vjeç ishte? 2 vjeç e gjysmë. Ta kanë lindur në muajin prill. Problemi më i madh ishte sepse kisha 2 në një dhomë. Unë do lëvizja në pavionin e intensiv. Kushdo kujdesej për djalin tjetër. Marr në telefon doktor Erionin, erdhi ai i pari, pastaj erdhi një nga motrat e mia që filloi të vinte në shtëpi, që të rinte me atë, kurse unë shkova në kujdesin intensiv. Djalin e kisha në krah, ishte pothuajse kishte filluar procesi për të shkuar në fazën terminale, bllokimi i frymarrjes, i këputur komplet. Dhe me kartelën klinike shkoj në reanimacion, më lënde aty në korridor. Dhe nuk po vendosnin që të më jepnin një krevat, një aparat, rajet e zemrës, ta ndihmonin me oksigjenin. Komunikoj në telefon me doktor Erionin dhe më thot ku je, i them këtu, i them akoma nuk kanë bërë asnjë gjë, kanë djalin në krah. Dhe vjen në reanimacion. Dhe sa hyn ke dera, me atë mënyrën ekspresive të tij dhe pak imponuese, dhe i thot çfarë jeni duke bërë? I thot ai fëmijë thot mund të mos jetoj më, por juve të gjitha do të shkoni në shtëpi për këtë që keni bërë dhe po bëni. Sepse normalisht unë njoftova në shtëpi, thash bëni gati shtëpinë se ky fëmijë nuk mbas kësaj situate më ofroi një dhomë, e vendosën frymarrjen në aparat. Ishte shumë rënd, vërtet ishte shumë rënd. Dhe kjo ndodhi sepse ishin orët e para të mëngjesit, derisa filloi turni në orën 8, erdhi shefi i pavionit, u bë një si tik konsulte, po doktori ishte aty prezent dhe pati një lloj reagimi. Ajo që s'kam për të harruar kur ishte që unë isha në dhomë, djali ishte i lidhur me aparatin dhe vinin infermierët 2 dhe nga 2. Hapnin derën e dhomës, rinin përballë meje, më shikonin, pa thënë asnjë gjë, dhe largoheshin. Po bërë edhe atraksion. Po bërë atraksion muzeal, domethënë. Ndërkohë për njerëzit e mjekësisë kjo. Po pra. Dhe më bëri shumë përshtypje sepse në reanimacion ka një infermiere për çdo fëmijë të shtruar, dhe ka shumë. Dhe mua më bënte përshtypje. E vetmja gjë që sepse unë kisha një javë që nuk flia, pra unë edhe vetëm kur e shikoja në pasqyrë nuk e njihja, me sy të futur, me rroba të errta, shumë e lodhur nga gjithçka që ndodhte. Në veten tënde s'po merreshe fare ndërkohë. E kisha harruar unë veten time. Që të ekzaminohesh, të merrje ti një mjekim. Absolutisht, unë veten e kisha harruar. Dhe po më bënte përshtypje kjo, sepse kishte ardhur një jashtë toksor aty dhe duhet patjetër të... Po mënyra se si hynin, shikonin dhe iknin, pa thënë asnjë fjalë. Sa qëndroi djali? Do të thënë si u kalua kjo situata? Aty ne kemi ndenjur 4 javë. 4 javë. Ai e mori veten pastaj? Dhe aty është bërë një luftë shumë e madhe, sepse doktoresh Sasha, që ishte shefe e reanimacionit, erdhi dhe më tha, Olimpi tha është rasti i parë. Unë nuk kam asnjë lloj informacioni.
është rasti i parë që më vjen. Nuk e di si ta trajtoj. Do ta trajtojmë bashkërisht. Atë që ti di, E qartë. Dhe Hajde atë të që bëjmë unë- diçka. Po të paktën kishte një bashkëpunim. patjetër. Fati i madh ishte që bashorti doktor Sallabanda, duke qenë se ishte drejtori i Institutit Shëndetit Publik, kishte literaturë në shtëpi. Aha. Dhe doktoresha qartë. Sasha lexonte në darkë në mbrëmje dhe më thoshte ma t'ja provojmë dhe këtë. E kuptoj. Kam lexuar këtë, t'ja provojmë dhe këtë. E qartë. Pra mbas 4 javësh djali e mori veten, u kthye në shtëpi apo? Nuk ishte aq kolla. Dhe aty unë pata shumë problematika. Pra edhe kur kishte njerëz që donin të vinin të më vizitonin, infermierit i thoshin ç'pun keni ju këtu, ju keni fëmijët tuaj, burrat tuaj, pse vini këtu? Sepse edhe nuk më njihnin. S'kishte Kam bërë luftë edhe me stafin aty, sepse i thosha, shiko, ne ishim në boks, në izolim, nuk ishim si të tjerët. Dhe në mëngjes ndashin, pra kush e ka këtë dhomë, kush e ka këtë. Dhe i thosha infermieres, në momenti që ke frikë, mos e prano, se është arsyeshme, mos e pranosh. Por në momenti që pranon, do vish t'i bësh shërbimin, Do bësh detyrën. sepse nuk mund të lejoj. Ai luftonte me minuta, me jetën dhe me vdekjen. Ishte midis. Dhe unë ja bëja gjithçka vetëm. E vetmja gjë që nuk mësova ishte që të vendosja vigonin. Ndrimin e serumit, ushqyerjen me makineri, sepse i vendosëm tub dhe ushqenim nga hunda, me ushqime bebesh, që t'ja t'ja përmirësonim çik të pjesën, sepse ai nuk hante. Absolutisht, ja nuk fuste në gojë asgjë. Dhe menduam me këtë nëpërmjet hundës, i përgatisnim ushqimin dhe i vendosja makineri. Pra gjithçka që në asistencë bëja vetë. E vetmja gjë ishte kur duhej ndruar vigoni, sepse ai merrte 24 orë. Serum, masë trombocitare, gjak. Dhe gjakun dhe masën trombocitare i sigurave, sepse më thoshin nuk ka. Kisha gruar në një shoku të tim shoqi, punoni të dy në ministri, dhe ajo punonte të banga e dhurmit gjakut në spitalin e traumës. Dhe sa herë vinte ndonjë, se kishte edhe grupin e gjakut shumë të veçantë. Dhe sa herë vinte ndonjë donator me një njësi gjaku, më merrte në telefon dhe thoshte dërgoj njerëz si ta marrësh. Fati i djalit tim se janë shumë gjëra të lidhura, duket si një histori e ndërthurur me shumë të dhimbje, po dhe me shumë rastësi që për mua ishin shumë ndihmuese. Në atë kohë ka qenë misioni Pelikan në Durrës. Dhe për vitin e ri, ushtarakët e misionit bën një dhurim gjaku. Dhe rastisi që shumë nga ata që dhuruan gjak nga ushtarakët kishin këtë grup gjaku. Dhe ajo i depozitoi të gjithë dhe tha, e kemi siguruar sepse ai merrte një ditë mas trombocitare, një ditë plazëm dhe ditën tjetër gjak. I kishte të alternuara. Për episodet e plota të Milori Podcast, subscribe në kanalin tim në YouTube Mirela Milori.